Muri i lisu si të lasht në anën verjore, po është kalasu qytetit të Lezhës, po rrezikon seriozisht ekzistencën. Fenomeni i cili nisi 2 vite më parë ka marrë për masa të frikshme. Gurë të tjerë kanë lëvizur dhe rënë në pjesën e poshtme. Krahas dëmtimit të historisë, kjo situatë është kthyer në rrezik serioz për kalimtarët dhe banesat në lagjën Sheher. Midgjitha është qësuses për kalan se është gjanë historike, mi fjalë qysh në kodë Skënderbeut ose ma përpara, pa tjetër. E dyta, këtu është edhe pjertësi, më të tërzot një murë për shumë, me qanë të kalu kush makinat, këtu më të rrezikojnë të bje makinës edhe aksidentohet edhe njëriu që është i gra makinës. Ka rrezik se jam gut. Edhe muri antik i lirë, edhe muri mesetar. Muri antik është kjo me gut të mëdhaj, se janë bloshe guri që shumë, kurse me antik. Kurse muri dhe kalas janë muri mesetare, ato mund shku. Specialisti i trashëgimisë kulturore në Lezhë, Ded Margjoni, thotë se gjithë kalaja përfshirë edhe murin antik do të restaurohet në kuadër të programit të rindërtimit nga tërmeti, por projekti ende nuk është miratuar. Është drejtë, mi fjalë ankesa banorëve, sepse ndjehen të rrezikuar, mund të rrshasë një blok i madh, disa tonësh, edhe mund t'i dëmtojë, pra mund të rrshitja mund të rezultojë shumë fatale. Ati muri është bërë projekti, është miratuar, por duke qenë se e preku dhe tërmeti në atë kohë, kalan, dhe ky projekt duhet të ri miratuar. Dhe mendoj që muri të restaurohet në kuadrin e restaurimit të madhë përgjithshëm, që do i bëhet edhe kështjellës Lezhës, sepse është një ndër objektet e prekura nga tërmeti 2019. Rreziku është i përhershëm gjatë rreshjeve, rreziku i shembjes, i segmenteve me fjalë të caktuara. Pasi muri ka një shtresë të madhe vëll, e cila kur ngopet me ujë sigurisht që shtyn paretin e jashtëm dhe rrëzon atë. Muri antik ka rëshitur në një gjatësi për 20 metrash dhe shkak i kësaj situate mendohet të jetë bërë dëmtimi i bimësisë, duke sjellë fenomenin eroziv.